Ndodhja e lumidrino në qytetin e Gjirokastrës është një problematik që prej vitesh nuk ka marrë zgjidhje. Shtrati i lumit është i mbushur me mbeturina urbane, por njëkohësisht dhe nga shkarkimi i ujrave të zeza i bizneseve që operojnë në këtë zonë. Dikur lumi Drino frekuentohej nga banorët e Gjirokastrës për plazh apo për peshkim, ndërsa sot është kthyer në një burim infeksioni.